Doktor, përshëndetje. Përshëndetje. Mbi 60 vite me sportin, jeni mërzitur? Përkundërzi, jam shumë i kënaqur dhe në këtë periudhë që kam arritur në sot, kujtoj me nostalgji gjithë fillimet e mia, gjithë aktivitetin që kam qenë gjithmonë i nderuar dhe me një satisfaksion të jashtëzakonshëm për kohën që kam kaluar. Kështu që përkundërzi, për moshën që kam vazhdoj të jem aktiv dhe kam përshtypjen se kam ka më gjallë. Çfarë të bën të veçantë në krahasim me të tjerët, sepse në moshën tuaj shumë kush preferon të qëndrojnë në shtëpi i qetë, ndërsa ju gjithmonë tek sporti? Gjezi, unë jam mjek. Kam qenë sportist, jam marrë tani jetën me sportin dhe parimi im është lëvizja është jetë. Kështu që ajo që thoni ju, moshatarët imi e shokët imi me të vërtet rrinë kafeve ose diku tjetër me një orar, unë tanë ditën jam në lëvizje. Ato kisha pas mundësi me pas të në makinën time, pa tjetër, si shumë shokë, shumë njerëz tjerë. Por kam preferu që ma mrekullueshme për mua është biçikleta, që për hapësinën që ka Shkodra, për problemin i punës që kam unë të një zonë tjetër, me sportistat tjerë, unë rreth 10-15 km në ditë rrugë i baj, me biçikletë. Është një lëvizje jashtëzakonisht e plot që më ka më gjallë. Përveç saj, unë kam punu tani jetën me tri. Edhe kja më ka tonizu, më ka majtë që nuk jam lagu asaj mënyrës tjetës tyne, duke u përshtatë siç duhet, me momentet e caktume, dhe kam një satisfaksionin tim. Shumë kush ka preferuar të lërë Shkodrën, për shkuar në Tiranë apo jashtë vendit, por zdi çupa duket që është shumë i lidhur me këtë qytet. Unë mbaj mend kur fillova punën time si mjek i sportit, kuptohet patëm disa sesione shkencore, disa studime që bam, më propozuan për me shku në Tiranë. Mirë po, ndoshta edhe kushtet familjare, që isha me 2 plesht, sa isha martu, kisha shumë vështirë, por nuk më ka bën preokupacion. Unë sot jam afër vajzës time, kam një shtëpi në Tiranë, afër vajzës time, por nuk shkputem nga Shkodra, vetëm kur jam pushim shkoj, sa për mi taku, për më ndaj afër tyne. Ne kena nevojë me kena afër tyne, se mosha jonë vjen vjetërsohet edhe gjithsesi mund vinë. Po nuk më ban përshtypje hiç. Unë më duket se kur jam në Shkodër jam i lumtur. Çfarë është Shkodra dhe vllaznia për ty? Shkodra vllaznia është gjithçka. Unë jam rrit me vllaznin, që në moshën 16-17 vjeçare kam marrë pjesë në aktivitetin e parë të basketbollit me të rrit në Elbasan në 59. Kena kanë një penshe që maj më në mirë, shokët i mi, më të mëdhej se unë ndoshta, Ismet Zaja, unë, Beb Gargjola, Ali Çpunza, Gzim Dani. Ishte kampionati kombëtar i të rive dhe ne dolëm finale me Durrësin. Durrësi ishte një ekip më i kompletuar dhe zuam vendin e dytë. Po këtë nuk e harroj se është fillimi im. Bile kam të ruajtur në një fotografi të asaj periudhe, ashtu siç kam kanë fotografitë e asaj periudhe. Mas saj, unë kam marrë edhe në Shkodër, isha gjimnazist dhe maturant unë kam kanë pension i parë të vllaznisë. Për këra Luan Shatkut, Vebi Ademit, Skënder Osmanit edhe Valter Kalas. Në vitin 61 marrova maturën. Kisha kërku me shku në mjekësi. Mirë po, atëherë më thoshin që jo, do të rish në institut, ishte instituti, u hapte edhe biokimia në atë kohë, edhe kishin fjetë me anën që po më qojnë aty dhe marraj puna. Mirë po, studenti kërkote sportista në kategoritë në për rrethe. Edhe unë isha në pension i parë vllaznisë, ju vlesha aty në duket, më kanë ardhur më kanë marrë dokumentacionet pa di gjamën. Dhe në fundin e maturës, u zhvillohet në Vlorë
si me thonë ajo, kampionati i shkollave të mesme të Republikës, me tonë Shqipërinë. Edhe një sportist kishte drejt me marrë pjesë në 2 sporte. Unë merrsha me volejbollin e me basketbollin. Basketbollin e kisha primar. Në fund të aktivitetit, më erdhi një telegram nga Shkodra. Zydi, mjekësi në Tiranë, një shok i imi Adnan Beli. Mirë po, me pash, nuk i besosh e syve. Trajner kisha Esat Haxhin, që ishte edhe trajneri i ekipit parë në atë kohë. Thamë, profesor, më ka ardhi këtë telegram. Ashtu qoftë, tha, se ishte i predispozuar që me vazhdu shkollë. Erdha në Shkodër, në gjimnaz emni nuk kishte dalë, shkova në Tiranë, lisat që delshin për tonë fakultetet, më kishte dalë edhe emni atje. Kështu që unë fillova mjekësinë dhe lujta 5 vjet me studentin. Mas i marrova në fundin e vitit parë, u thira në ekipin kombëtar të basketbollit për me shku në festivalin e një dhe studentave në Helsinki. Një gjë që për mu ishte ëndër. Kuptohet, 62-shi, në zishim që është avioni, që është kufini, tjera, nese. Shkum në Helsinki me një ekip të mirë, ishte Mohamed Permeti, Vaso Shaka, Bujar Shehu, Renato Radoja, Kosta Papa, Agim Lahi, Ferdinand Cirici e dhonë. 8 vetë. Zumë vendin i parë, morë me medaljen e arit, që një kënaqësi e madhe për ne. Mandej kam vazhdu duke u mshe pedagogëve që mas marrin vesh në fakultet që unë merrem me sport. Sepse aty në gjithmonë jo merrte mendja që duhesh më marrë me i këtë punë, sporti s'duhet gjanë. Por, të i rujt mundësin që unë me dalë sa më mirë, punoshe me shumë zellë, po kishim një favor. Studenti kishte një sallë sportit, që ne den 7 mamjes mësoshëm. Në 7 bashëm servitjet, se mas servitjet nuk ishim zot me prej gjama. E kalova me sukses edhe fakultetin i mjekësis, u caktova mjek pediatër në Shkodër. Unë isha sportist aktiv, nuk e konceptoheshin si mund t'jem me fëmijët, por unë në spitalin e pediatrisë Shkodrës gjeta mjek në Rumë, si doktor Panditollen, doktor Kelnar Aqin, doktor Xhavi Gjilbegun, që më nimun shumë, sepse edhe ata kishin qep që një mashkull një moqë që të zëvëndsote punën e ngarkume që kishte pediatria e Shkodrës. Por punë, unë vazhdoshe sportin. Periudën që erdhën në Shkodër, ne fituam 2 kupa, 1 kampionat. E unë kam lujt, në 5 qëtë parë, bile Esat Haxhin më caktoi kapiten skuadrët. Mas i madha këtë njoftim, unë u preka. Mas i marum, shka i thamë, profesor, të lutem shumë kapiten skuadrët para Renato Radojës nuk mund t'jem kur. Tha, nuk të kam vu për atë punë. Pa ishte mënyra që unë u lidhë me këta shoke me gjithë, pra bam një grup jashtë zakonisht mija, që arrit me medal kampion. Ishëm me Renatën Paqipa, Luan Sharko, Nikolin Pali, Agim Lahi, Nikolin Kovaci, Aslan Gjorezi, Petrit Osmani, Vladimir Gjurba. Këta këna kënë një dheqe që gjithë shkollët në aldishëm. Ka ishte karakteristike, se zakonisht të sportit me dorë kishin diferenci fije. Por, kur unë isha prapë në penshe, i kërkovë më largu, mas 2 vjetë që gjysë, sepse unë do të lidhe shumë atë për me mjekësin. Por i morë përsi për një gjatë. I tha që unë do t'jem mjek për tonë sportit, sa e që t'ke nevoj. Dhe për 10 vjetë, nga 68 dhe në 78, unë kam punu mi punën teme për mjekësin. Kam shëshnu, kam njek ekipe, kam kontrolu ekipe, gjitha këto i kam ba. Gjithë unë kam një arshiv bëja këtë rujtën, që i kam 105 ekipe, që i kam pas në kartelizu, edhe i kam dokumentet i tyne, me 1470 sportista. Ashtë një pasoni. Unë kam ba kam kënë i pasionum për shamë se mu më dhe rasti me shetit, qofë me ekipet komtare, qofë me ekipin e Vllaznis në tonë aktivitetet nërkomtare.
Dhe sot më marrë të dhoma ime poshtë me pa, unë e kam të veshur në gjithë flamujt e këmbimit ku kam marrë pjesën. Këta ishin që i kam rujt prej pasionit për dëshire si kisha gjithmonë për këtë punë. Kam të arshivum tonë sportistët i tonë sporteve që kanë kënë cilësi snalë, se Shkodra gjithmonë ka kënë fidh me Tiranë në Partizanin në Shtangër, në të gjitha llojet e sporteve. Kena zonë vendet para, dyta, treta, ma tepër Shkodra nuk ka ikë. Ishte ajka e sportit shqiptar. Kush është momenti më i bukur si sportist për ju? Si sportist, shkumbja në Helsinki dhe marrja e medaljes arit është një arritje jashtëzakonisht e madhe. Sa erdhëm prej atje ne u grumullum prap ekipi kombëtar, do të shkoshim në Ballkanjat, në Turqi. Por koincidencat e kohës ishin kështu, kthehet ekipi i volejbollit nga Bashkimi Sovjetik në atë kohë, se kështu ishte, edhe rezultatet e tyre qenë negative, edhe u anullu edhe aktiviteti jonë. Por unë kam vazhdu me studentin, kam një knejsi, dhe me thanë, se na ishim gjithmonë rrashëm, ka vënë 4-5, po as ma në lartësishëm zot me shku, as ma poshtë nuk bishëm. Por më nej, marrja e kampionatit në Shkodër, që në isha në kryet grupit, po me këta shok që thash, që ishim shok shumë të mirë, më ka dhënë knejsi sportit, më nej kam hjek vazhdimisht me tonë aktivitetet, qoftë basketbollin, qoftë volejbollin, qoftë gjitha sportet tjera. Nuk kam shku me qitje, nuk kam shku me mundje, nuk kam shku me gjimnastiken, me gjitha sportet kur kishin nevojë. Kështu që gjithkund unë i kam pa me knajsi, jo për ngarkesë, po për unë shkoshe me tamam ndifrente ajo aktiviteti çfarë do lloji qoftë. Ka ditë 50 vjet si doktor. Po, 53 vjet po mbajnë që jam mjek sporti. Dhe ndër të pakët edhe të rrallet që vazhdojnë të jenë sot, sepse shumë gjëra kanë ndryshuar, por zoti çopa vazhdon të jetë sërish pranë sportit. Në vitin 1978 u caktuan 7 mjek në 7 rrethet e Shqipërisë. Atëherë unika nga shnetësia kalova në sport. Mirë po, me këta mjek jena taku, jena mbledh, jena erdhë 91-91 të gjithë kanë ikë. Kam metë vetëm unë. Unë nuk jam shkput nga kja, sepse pranim të sportit, unë u futa në ortopedi, traumatologjia dhe kam shërby disa vjetë me radhë, së bashkët me Smajl Shulen atje, që më ndihmoi shumë. Pra, ato traumat, mikrotraumat e gjitha këto, unë s'kishe nevojë për gjanat vogla për me shku me kërku ndihmën e shokëve, por edhe kur e kam kërkuar e kam gjetë ndihmën e shokëve jashtëzakonisht plot në spital, sepse ata dishin që unë jam edhe mjek, jam edhe i sportit. Më kanë ndihmuar gjithë, me respektin më të madh, kam përmendur edhe në një bisedë tjetër, kam pas përkrah shumë mjek në Rum, që në fillimet e mia. Nuk harroj kur doktor Bari Koplikon, mjek kardiolog. Unë isha në sektorin e pediatrisë që më kishin dhënë një dhomë me fëmijët e moshës 3-15 vjeç. Edhe ishim një kat. Kur kisha me probleme kardiake në fëmijë, unë shkoshe i futë çekrojnë, e vershë me vete, ai ulte, e shifte, më jepte këshilla, më jepte orientime që më ndihmuan shumë. Unë kam pas Sandra Ashtën. Sandra Ashtën ka një neurolog super, që doktor Bajram Preza, që ishte më i madh i Shqipërisë në atë kohë, kur i shkoshin pacient nga Shkodra, thotë pse vini keni Sandrin. Sandri ishte edhe njeri Nobel, po ishte një mjek shumë i mirë. Përveç saj, një mjekësi e lehtë sportive, por a është e tillë? Mjekësia sportive nuk është e lehtë hiç. Mjekësia sportive përmbledh shumë gjëra. Nuk është vetëm trauma, po janë problemet të kontrolleve mjekësore, të gjithë parametrave, të ushqimit, të ngarkesave fizike, që gjatë periudhës para 90, ne kena kontrollu ngarkesat fizike dhe kena pas raporte me trajnerat jashtëzakonisht mira. Unë kam pas momente që se harroj kur me Gjevdet Shaqirin,
kishim një ndeshje, unë I kontrolloshe, bashim një test për para ndeshjes, edhe një prej sportistave që s'ka nevojë për emrin, doli me çrregullimet e atij testit. Njoftova trajnerin, nuk e futi në lojë. Pra, kena pas lidhje të vazhdueshme me gjithë trajnerët, me të në sportet. Ka kene organizume që pa firmën e mjekut nuk mund të bëhet asnjë gjë në këta rrethana sportive. Kështu që unë I kam ndaj afër në të në drejtimet. Ndërkohë sot duket e vështirë që një mjek të angazhohet tek sporti, ndoshta nuk ka dhe interesin. Në gjë, është shumë e vështirë për me u shkput një mjek nga puna e tij, marrë me sportin. Shumë e vështirë për shumë gjëra. Ai mund vinë me pa një ndeshje, pa nuk mund vinë me shku çdo stërvitje. Ai problemet që dalin janë bëjë të mëdha, shpeshherë, kështu që interesi ekonomik nuk është, sepse sot një mjek si paguhet atje, nuk paguhet në sport, por unë deri në atë periudhën time që isha aktiv, isha me dy sport, me tonë sportet që kena të bashku. Po dhe kur ndam, unë I thash, unë kam marrë ciklin tim kur mora pensionin. Ju si të keni nevojë, jo do në me nëndaj. Atëherë unë kam qëndru këtu, me të njëjtat parime si kam pas gjithmonë. Pra, për mu s'ka shiqu unë, pensionist jam, po sa jam shnosh, kam dëshirë me punu, në rast se ju vlej. Deri tash e shaf se parametrat fizik nuk më kanë lënë, që mund të kontriboj. Keni qenë pranë gjitha sporteve, por tek futbolli ndoshta më shumë. Është e drejtë. Ka raportet tuaja me trajnerët, sportistët, sepse ndonjëherë janë edhe vështira këto raporte. Është e drejtë. Është ku po përmend me trajnerët, kam një dokument poshtë aty të regjistruar, 177 lëvizje. Pra trajnerët aty numëru 3, 2, 4, 5, sa janë rru, 177 vetë kam rru. Deri më sot. Sot janë prapë, do të ketë qërpëllime si të vinë koha, isha jenë sa më qartë. Por, I kam 177 miq e shok. Sepse Gjezi më planohë këtë fenomen. Kur I thamë kuj që kam pas këta shifrë, më thëtë, kush ka kënë trajneri më e mirë? Pikërisht. Kurse unë t'jap një përgjegje. Gjithë kush ka të mirët e qijat e veta. Që që unë I kam miq. Di në memorien teme që I vlerësoj për disa karakteristika, disa gjana, si tonë që si kena tonë të mirat, si qartë e punë. Kështu që unë kam pas kënaqësinë edhe kam kënaqësinë. Unë takohem me gjithë, unë rri me gjithë, që tash ata kanë ardhur për ekipet zinxhire e për tjera që janë aktivizuar futbollistët tonë. Bëhet qefi që I shoh edhe ku ka rezultati I ndjeki me kënaqësi. Ka ndonjë sportist me të cilin ke krijuar marrëdhënie më të mira se me të tjerët? Për zotin unë them me sinqeritet që unë I kam dashur tonë. Nuk I kam diferencu. Bile, kam kënë shumë I apasionu mastrive. Kur një sportist hitën në ndeshje, dëshira e me gjithmonë I fliqe, është mos me dalë prej asaj, sepse kena pas prej tyne, marrë shembull Milan Vasun. Milan Vasun vite nga kjo vraka, bicikletë, bote stërvitje dhe ikte prapë, pa erë të urrit. Ja pruni nevoja që na një dam, një futbollisti që këy mund të zëvendësote, u fut me nuk doli më. E tjerë, sa dush kam pas për këtyre natyra. Sababizin nuk e vë me kërkan. Po kam pas Zamragomin, Din Zheken, Satrakicin, Ferit Ragami, Luan Bukatanin, Hysmianin, këta plejada që kanë dalë, e kanë ardhur me punë dhe rezultatet e tyne janë diktu qoftë në për ekipet kombëtare ose atje ku kanë luajtur edhe jashtë shtetit, kënaqësi e madhe. Në morë me Salihin, nuk e harroj kurrë. Meftar Qela na kishte pranuar me shku në Hamburg për një periudhë përgatitore. Ferit Ragami, Ferit Borshi kishte në ekip Salihin. E I thot Meftar, ma merë kam ideal që duket me diçka të mira, bjera I thot Meftari. Edhe shku. Atje mos I akomodu me gjitha gjanat, kishim edhe ndeshje me rajonale, me Këshipunç, misore. Loshin 11 parë, u fuqin 11 dytë. Sa herë që një të ekipi dytë, Sali I bate gol. Pra, erë të rritë. Bile
Në kohë kam qenë edhe mjek i ekipit 21 vjeçarve për një 20 vjet. Kam pas Hasan Liken, trajneri, thamë Hasan, ke ideal në Shkodër, merre testoje, merre shife. Edhe Hasani e mori, me thonë drejten. Shkum në Gjorzi, nuk e harroj. Edhe ishim një 120 km, 150 km nga kryeqyteti, kishte ardhe presidenti me pa ndeshje me një shok, 3-0 lojën e parë ata. Për ta. Lojën e dytë fut edhe Salihi. 3-2 e qenë të bën 3-3 për Salihi. Pra, dalin këta trit. Edhe na kena pas shumë që kanë shku jashtë, kanë shku me ekipet tjera që janë vlerësu, domethënë. Por kuptohet që kur janë shkodran, kuda që janë, unë shaf gazetat e shaf si ka lujt filani, si ka lujt filani, kam qepë më shku mirë, domethënë, se janë tontë. Kjo është një lokalizim i justifikuar. Shumë vite edhe me ekipet kombëtare, siç e thatë. Është mjafsi të dëgjosh himnin e Shqipërisë në këtë ndeshje? Është jashtëzakonisht e mirë, jashtëzakonisht e bukur. Për herë të parë me ekipin kombëtar unë kam dalë mjek 1970. Nuk e dishëm se që ka aktivitet. Ishte dite djele, mas dite kishin ardhur gjimnastët kines me dhanë atje në pallat sportit kishin gjimnastik. Edhe për çdo aktivitet duhesh me kanë mjeku. 12 sahatin drejt më vjen në shtëpi fari foni, ishte drejtuesi i sportit. Thojnë mua ata familjarët që të kërkon farije, dalë. Ha, shumë fari, thëmë. Thotë, zëdje thëtë banu gati se keme shku në Turqi nesër. Që është Japon? Kur më thëtë një shtu ekipi kombëtar, thëtë, kërkoj një mjek nga rrethët. I vetëmi që mërë që nga rrethët unë isha. Kam shku, kam gjetë Loro Boricin, edhe unë, që e njifshë se kishim punu edhe me vllazni një fije në 68-ën me ne, në Turqi. Edhe një ditë mrapa unë nisme direkt. Dokumentacionet i bonshim vetë, Ministria Mans me këtë, nësë dishim gjava, s'kishim pasaporta, s'kut janë. Po ishim dy ekipet, kombëtarja A dhe Shpresa. Me dy autobus, vetëm unë isha mjek. Kuptohet mu më lanë në Stamboll dhe ta shku në Izmir, që atje kishin ndeshje. Nuk e harroj kurrë atë, sepse ne lujtëm e shumë mirë, 2-1 në rrahen Turqit, por u vlerësu me pikë maksimale Panayot Pano dhe Saba Bizi, nga 5 yje, që u gazetarë. Dhe nuk më hiqet mëndsh, tonë lojën Loro Borici vetëm Sabah bërtite. A i Sabah i bërtite në tonë fushët, si Zagari, si dhorëna, me mullu tona ata pjesë një mes fushës, por edhe shokët ishin komplet ekipi mirë, me Ragame, me Alim Meme, me Dhalle, se kanë për t'i kujtoj gjithë, sepse nuk i kam arru. Për ndarëk, zyrtare, kishtë ardhë me pa edhe Turqinë edhe Shqipnin, Helmut Schöni. Helmut Schöni ishte trajneri i Gjermanisë që në 67-ën e eliminum. Pas kam qëllu, se nuk e dishe, në të takimin e Loros, Helmut Schöni, edhe trajneri turk, edhe një përkthyes shqiptar dhe unë isha prezent. Mas një 2 javë që ishim këthy, një ndeshje në Tiranë, takoj Loro Boricin për shëndetin. Adin thëtë se kemi fotografit për ty. Po me kema profesor, me Helmut Schönin, me mua, me ju dy, atë kanë kënë personalitetet kohës. Kështu që unë më dhurej Loro Borici, që e rui në arshivën temë aty, kam të ekspozume, knejsi kam pas, ma nej kam vazhdu me të në ekipet. Në zyrën tuaj keni edhe një hartë të rruzëve toksor. Si rrëlloj e këtyre aktivizime me kombëtare, me vllaznin, keni shqiptitur shumë në përbot. Në sa vende konkretisht ka shkelur se ti çova? Në gjë, unë nuk mund të numëroj vendet, po unë thëmë se në 2-3 vendet vogla mund të mos kem shku. Edhe kam aty pika që mund të kem shku 2-3 herë një vend, pavarësisht kësaj. Tho që edhe kam shku me tonë sportet, me volejboll, me basketboll, me vajza, me djem, me qitje kam shku,
kampionatin me ngritje peshash, kam shku në kampionat evropian. Pra, kam njek gjitha sportet, si mas kërkesave që janë ba, edhe kam pas këtë knejsi, që me i rujtë si arshivve, kam mu ka i shenjë dhe gjitha këta. Një ashtu si që kam rujtë flamojt e këmbimeve. Shumë dit, shumë net, ndoshta dhe javë i largë familjes. Këtu ka rëndësi shumë kja. Kur i kam i kësaj punë, që duhesh më ashtu, unë kryova familje. Kisha 2 plesht, kisha dhe grunë, u bona me fëmijë, bona me 2 vajza. Edhe fillimisht mora miratimin i grusë. I thëmë, unë i lënë tona para familjes, sepse është e qartë e punë. Por më premtoj edhe më zbatoj që mas keja si kasafet për këtu, se ti kryu në gjitha punë të nevojshme. Që që unë patëm shteti, se është drejta e që thonë ju se ne kena pas grumëllim edhe kaj muj. Por, me sakrificat 2 palve, së dhe gruja ishte mjeke e urgjencës e neonate, për shdo linje duesh me kenë prezente tjera. Bile, ndjefton një moment saktu me grujime që i bjen telefoni, kërkoshin materniteti, që në babën të mbregjimit, por me ndaj me vajzën e vogël që mas atin pra sakrificat. Kështu që jam kry këta punë, farë zotit të mirë kuptimi 2 palve. I keni dhënë më shumë Shkodrës apo keni marrë për Shkodrës? Unë kam marrë për Shkodrës ma tepër. Unë kam bërë detyren. Detyra ime ka kënë me i shërby si mjek, ma ne edhe si mjek sportit. Kam përshtypjen se ja kam arrit për aq sa kam mundësi unë. Tha që edhe herë kam punu me mjek shumë të mirë. Me doktor Mark Mjershin, Ferit Hotin, Alis Pahin, Gjilea Krajen, Hamza Vneshten, që i kam pas në kirurgji, që kishim ortopedi, kirurgji ishin bashkë. Edhe sektor tjerë gjithë kanë kënë shokë mirë, që më kanë një mu, kanë kënë nga dishmëni. Se dhe mas ku ishte problemi që Detë Quni ishte një kardiolog i mirë shumë, dhe në fillove i studim me ndryshimet kardiologike në sportista, por erdhë në 90-ta dhe u shumë gjana, doktori iku që mas nevojave tjere, por kam pas gëdishmenin i tanë shokve. A ndjeni vlerësuar? Apo si? Ndoshta a ndjeni vlerësuar nga institucionet? Apo ndoshta i ka lënë dikush në harres? Unë kam pysin, kam marrë vlerësime nga presidiumi i Konventit Popullor e tjera, sepse kishin edhe 2 arsye për i shpjegoj më vonë. Unë vlerësimin më të madh kam në popull. Kur del dhe përshëndetem e më respektojnë ashtu siç jam mundu me respektu unë, në i kënaqësi. Nuk dua respekt më të madh. Se sa, të respektu njerëzit tuaj, qyteti atë, kja është baza. Megjithatë, kam marrë vlerësime edhe nga institucionet e tjera, që nuk i kam vlerësu në të shu, por kënaqësi është, edhe aja është kënaqësi. Unë kam shku 2 herë në fshat. Të rëndësishme, në 66-ën, në 86-ën kam shku si mjek që s'kisha shku në fshat asnjëherë. Isha me sportin, në klub Vllaznia. Në qunë në Tamare, Kelman. Atje gjeta një spital, 4-5 smorë, 2 smorë. Ishte mjek Bari Qukaj, një shok shumë i mirë, mjek i përgatitur. Kishim një mjek në Vërmosh dhe një kishim vukël. Mirë po, në aktivitet madhë s'kishim. Thamë ati, sa vjetë u bon të i spital, se kishte çrregullime, dhe më thanë, infrastruktura nuk ishte në rregull. Në aty kaloshin lop, në aty spitali, tjera, gjana që i kushtote 9 vjetë e gjysh dikush, edhe vendosin me ban 10 vjetor një spitalit të Mares. Mirë po, unë bana një plan, mlodha këta shokët që kisha dhe organizu një sesion shkencor në Malci për herë të parë. 86-ën, duke ftu 80 mjek, 2 autobus në kanë ardhur nga Shkodra për me pa. Po kur unë përgatitem për këtë punë, përgatitet të në fshatin. Kelmani është fshat bëjagi i pastër, në përgjithësi. Diferencohen zonat, Vermoshi është tjetër, këta tjerë prap
i ruajnë karakteristikat. Të gjithë o qunë me ly, me pastru, me rregullu, sepse i thoshe, po, frikë, shkoni hinin në cilën dorë një shpi, e shqipni ndryshimet. Kështu që aja na vlet. Mas një vitit, ne shkum në Finland. Këthim nga Finlanda, pat me një incident, dhe në Greqi na iken 2 sportista. Ishëm drejtuesër me delegacionit Bari Axhemi, Aseta Fizi trajner, Asnims trajner s'na lanë me marë, unë isha mjek. Edhe shoqnus ishin zakonshëm ata. Erdhe këtu, u bë një problematike madhe, se ishte për të bërë për kohën, edhe më thirrën, unë bile kisha shku në zbarë sa erdhe, e më thirrën atje më thonë, kanë caktuar në Dukaqin. Mos kisha që me thonë, i thotë, partia i din këta punë, se kështu ishte puna. Shkova në Dukaqin. Më cunë në pult, në pok, si fshat. Kalon Kirin, edhe ishin një 3 kilometra, një rrugë e pak kolaudume, që shkoshën makinat dera atje. Takova kryetarin e këshillit, u prezentova, ai e dite se ishte njoftuar. Shkova takova mjekun i zonës, që ishte një qendër shëndetësore, ishte i firma poshtë atje, një ambient që më thuj qafën rrezik, sidomos natën ishte keq shumë. Rrethu me ngardhiqe, nuk e di, aty kaloshin njerëz në të linte gruaja. Ai mjeku më priti me përzemërsi, tha, doktor, tha, mos më mërzit, kur dush ka, kur dush eja për i të tha. E falënderova, një prand gjeloshi, shumë i mirë, ishte dhe familje mirë. I tha që, të falënderoj, thash për këta, po unë bëj një punë që ti se ke bën asnjëherë. Fshati kërkote 10 vjet një farmaci. Kryetar kooperativet ishte një shok prej Guridzi, Kol, s'di si e ka pas, edhe i tham kryetar, a më niman diçka, ditën e parë. Tha që du me rrethu qendrën shëndetësore, se pyeta, cila zona jonë. Qa dëmë thët? I thash me më pagu vetëm atë telin e rrethimit, që të tonë ati bijone. Ti paguin, tha, mori përsi për ai. Erdhe këtu, mora shtyllat, mora telin nga bjen, që ishte ajo me rrethu tonë, edhe shkova rrethova në zonë. Gjëja e parë që kam marrë, kam shku në elektrik, kam marrë një dritë madhe, për me ndryqu rrugën, se pa thamë prej nalë, kur shkoshin qendër, mund të rëzoheshe, kur duheshe. Fillova, krijova, aty ishte një dhomë që flete i sanitare. U bëj një shtëpi, ku qunë familjen i Bershenit, unë nimova dhe këtë familje që kishe një 5 vajza, me i qunë në apartament. Edhe kjo u sistemu, mora bona farmaci të re, me të tana gjanat. Rregullova qendrën shëndetësore, kam qu edhe lule, kam bën lulisht. Atje, me të tana gjanat, sa më thoshin që ke pronë lule. Thëm, që bën ata, po ti marrin kush do me lule, po çan në shtëpi vet. A kupton? Kuptimin e kësaj. Megjithatë, kush spreku, gjithkush me meratoj. Pas më shite kush gjesh. Atëherë unë erdha në komitet ekzekutiv, ka kënë sekretar Agim Gorana, më duket. I thamë, unë kam bën qendrën shëndetësore të riparuar dhe i farmaci të re, du me bën seminar. Me mbledh drejtues të qendrëve shëndetësore dhe kryetarët e kooperativave. Faktikisht, shkoj në komitet partisë problemi, e verifikuan dhe e miratuan. Ta këtu më ditën e ardhën gjithë këta. Aty ka kënë një delegume, Mariette Mali, antare bërojit në të kohë, më thiri për para, tha, kam porosin nga sekretari para, tha, në rrasë është që thohet për të dinë, merë me vedi. Tha, shqyrë vetë. Nuk ishë nevoj me e thonë, se shiste puna. Erdhën e pana ta, që ka bua këshu, që këshu në skena në namë dhe kënej, o më lodhën tanë, më qunë qilë. Aty më kanë dekoru nga presidiumi i Konventit Popullor mu. Për këtë nga i denuar, i respektuar. Dhe erdhën Shkodër. Për Shkodër, nuk shkova në punë teme, se më lojnë prapë, më marrë me qendrën shëndetësore që kishin nevojë të jashtëzakonshme. Bile ati administratorit legve i thamë, mos pa bëjmë gabime ekonomike. O doktor tha, këta pare digjen çdo vjet, pra fonde që digjeshin, o do të iniciativë për me marrë. Megjithatë ne jemi i kënaqur. Kam shku një ditë që më shtroi një drejk ata kooperativa bujqësore, më dhe s'kam shku më. Do të vazhdoj Zyti Çoba të jetë pranë sportit? Zyti Çoba
Në radhë parë, inshallah kena shnetën. Në rast se nga në shnetësore jena shnash dhe unë miratohem nga grupet që janë në fuqi, unë besoj se do vazhdoj deri ku mundem. Për sakrificët i mia, i kam parashikuar tash se unë, për shembull, këtë ditë unë gruan e kam Tiranë. E kam Tiranë se ka shku me mbajt një bebe të vogël, një mes të vogël tonën, për kushtet që u krijuan. Por unë shka e vi, kam punën këtu, dhe të shërbej, unë më dhonë me dalë në çdo servitje, mjek, kam edhe shokë që më ndihmojnë, por për çdo gjallë që i takon mjekësisë, mjekut sportit, atëherë merrem unë. Edhe në stadium, për shembull, që na jena 3. Kur një dëmtuam del, ashtu merrem unë me atë, sepse më takon më marr, pra merrem me minimum sportin deri maksimale sa kena fuqinë tonë. Doktor, falenderoj. Ju falenderoj ju që kujdeseni dhe keni interesimin për këta problemet tona.